Themi edhe një herë këtë dita Ja, me jonë profesor Tupen është e pamundur. A2 CNN për të folur pranë me profesor Tupen për 5 fjalë të gjuhës shqipe, të cilat do mu kuptoni, sepse jam duke qesh me profesorin, se do shikojmë disa, do të dëgjojmë disa fjalë që e qeshura jote nuk duhet të justifikohet në asnjë mënyrë. Profesor, mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Ma ka shumë të bukur. Prandaj po thojmë pra. Mirë, ja, do të dëgjojmë. Pastaj do të kuptoni pse po qeshur. Ja, do ta shikoni. Cila është fjala e parë, profesor? Bota s'është e jote. Cila është fjala e Migjeli? Cila është fjala e parë? Fjala e parë është nuk është një fjalë, është një parashtesë, është një tingull, një fonem, siç thonë gjuhëtarët. Ç. Mirë, pas do fillojmë direkt mirë. Po, dëgjojmë tani të flitet për çmontim armë, për demontim. Demontim. Pra, rrezikon ta zëvendësoj këtë fjalë. Edhe të heqja pak krip shqiptar që ka këtë fjalë, të cilën sigurisht e kemi marrë nga gjuhët e huaja. Pra, çmontoj, tani po thuaj gjithmonë më tepër, demontoj. Kemi më falni, çminoj, e çminat, deminoj. Gjithë familja e fjalë, deminimi, ky terren i deminuar, ky terren i çminuar, do të thotë. Kështu e ka shqipja. Çmotivoj, thuhet demotivoj. Po, çmotivoj, çnatyroj, po thuhet denatyroj. Etj. Kemi zona e midis dy koreve, zona e demilitarizuar. Ajo është militarizuar. Pra kjo po bie dhe po hyn në përdorim gjithsesi kjo deja, e cila nuk gjen baza në gjuhën shqipe. Në strukturën e gjuhës shqipe, jo, sepse ne kemi fjalën po e quajmë parashtesën, që e kemi. Po ikën tash shikoni se dinakrisht hyn ndërkombëtarizimi i gjuhës fjalëve të gjuhës shqipe. Qartë. E njëjta gjë tani ndodh me parashtesën sh. Nuk kam dëgjojmë se thotë dekurajoj, jo shkurajoj. Fjalori e ka shkurajoj. Po, kuraj është marrë nga kuraj. Ta shkurajoj është dikë. Po. Dëgjojmë të thuhet deformoj, i deformuar, deformim. Jo, duhet thënë i shformuar, shformim. Kështu i ka dhe fjalori dhe kështu duhet ishte. Sepse ti që pam pra, e pëson familja e fjalëve për secilin nga këto fjalë. Kështu që duam të bëjmë negativet me ç dhe me sh, të kundërtat. Të kundërtat, po, të kundërtat do antonimet do t'i bëjmë me ç ose me sh. Po, dhe këtë e vendos përdorimi, e ka vendosur përdorimi. Përdorimi do thuash po pse ç dhe jo xh, se kështu është thënë. Sepse po shkojmë drejt defajsimit, pra. Po, defajsimit, po. Nga shpajsim. Drejt depërbërjes së fjalëve shqipe. Depërbërja, po, që mund thua shpërbërja. Shkon kjo. Kur them përdorimi vendos, pse themi, nuk themi do shkoj në London, aq më pak do shkoj në London, po themi do shkoj në Londër, sepse e kemi marrë me sa duhet ose Londra nga italishtja ose Londrë nga frëngjishtja. Po. Dhe kështu, hyrin përdorimi kështu mbeti. Por fatkeqësia është që iku për shembull nuk thuhet më Gjenova, thuhet Gjenova dhe shkruhet Genova. Është munduri. Shkruhet si shqip, se i drejtohemi publikut shqiptar. E vërtet. Qartë. Ne ka ca rregulla edhe në përkthimin e emrave të qyteteve. Që nuk përkthehen për shtatën, merret edhe për shtatët sipas strukturave vetë. Po. Dhe kjo ka qenë norma e. Kjo ka qenë norma, po. Në vërtet. Dakor. Jemi tek e treta në mos gaboj. Jemi tek fjala e tretë, është fjala tretësirë. Tretësirë për që kursionohet nga fjala solucion. Një solucion për syt ose një tretësirë, po. Solucion. Mund të jetë teknik në laboratorit e kimisë, mund të thotë solucion, po normalisht duhet të thënë tretësirë. Atëherë. Me qëra fjala. Solucion në italisht, solucion, solucione, solution në anglisht. Ka dhe këtim zgjidhje. Dhe një personalitet, s'po e them emrin, goxha e njohur në ekran rrjete televizive shqiptare, përdorte për një kohë gjatë, ka shumë kohë, ka një 7-10 vjet, fjalën solucion për zgjidhje. Pa e kishte filluar ta përdorte po. Po kështu vjen pa nga pak. Fjalët e huaja kur shqipja i ka barazvlerësit e saj për këto fjalë. Kur s'ka barazvlerës, kompjuter do hynte. Nuk e di a kemi thënë apo jo, do ishte mirë të hynte ordinator, sepse është më e përshtatshme në strukturën e gjuhës shqipe. Po si formë, aktor, drejtor, kurse kompjuter, kompjuterat, kompjuterët, nga të rrës.
Kaq për tregësirën. Vinte fjala e katërt, e katërta, pra ajo që po. Është fjala synet. Shumë thjesht, fjala synet. synet. Jush, po s'ka pse. Jo, s'ka pas synet, është një dukuri me zanafill, ose fetare, ose mjekësore. Jam shumë kurioze Luigi fjala. 14, shumë kurioze, e di që je. Shumë kurioztare, më fal. Sa i keq që jam, më fute një gjej faj. Herë do vijë do them sa kurioz jam bërë, ta di pse sot nuk e përdore fjalën kurioz. Kurioztar, dakor. Jam kurioztare të di si mund të jetë në shqip fjala synet. Atëre, e kam parë të shkruar dhe e kam dëgjuar, është rreth prerje. Sepse vjen, më kanë thënë që në shkrimet e shenjta, në Bibël është me rreth prerje. Kam bërë, janë ndikuar nga fjala në anglisht ose në frëngjisht ose në italisht, që është fjala, po jo them fjalët, circumcision në anglisht, circoncision në frëngjisht. Fjala rreth, pra, është rreth, është fjala ideja rreth. Nuk veprohet kështu. Sepse e ka populli këtë, nuk është, ta them se hyri për herë të parë, po ne kemi pasur historikisht nga pushtimi turk, ka shumë Osman. Pra cili do ishte sugjerimi juaj që nuk shkojmë me rreth prerjen? Jo, po si do themi, u rreth preva, u bëra synet thuhet. Nuk u themi më bën rreth. Po shpresoj të thua shumë shpesh, një herë thua. Jo, ai synios është prit është familja e fjalëve. Synetlik, i thon atij që është bërë synet. Unë më mend e kam arritur kohën. Si do bësh atëherë nëse do përdorim këtë fjalën shqip? Synet, po si do themi, i rreth preri, i rreth preri? Po çfarë, e ka fjalën. Pavarësisht origjinës. Pra i më thonë që ka diçka si katër rotakët e rotakët po është artificiale. Megjithëse ç'është e vërtetë, duhet pranuar që në një përkthim timin, modest në një tregimi, autori francez kishte përdorur dy fjalë. Bisiklet dhe velo. Të dyja sinonime. Dhe mua më shpëtoi fjala dy rotak. Në mënyrë që ti kishe edhe ti dy përdorime mos përdorime. Do të qëndroje besnik aty me një fjalë shqipe. Dy rotak. Por askush nuk thot i profesor Tupja qarkullon me dy rotak. Ose me katër rotak, unë s'kam katër rotak, s'do kem në herë, po si do të themi për shembull, nuk e di për ku ka më shumë se dy rrota, në gjë më shumë se dy rrota që do të ketë në një gjë, objekt. E ndërlikuar, mirë. Dakor. Dhe fjala e fundit fare, fjala e fundit është fjala bum. E cila tani shkruhet me dy o. Po pra, diku në një ekran një rrjeti televiziv që shumë të nderuar. E ndjek goxha, është titulli i një emisioni, cilin emision gjithashtu e ndjek goxha se janë dy krijesa të veçanta që të ndjekshme dhe të ndjekura. Të ndjekshme dhe të ndjekura, të cilat i përshëndes me atë rast. Shkruhet, e kanë shkruar B-O-O-M, bum, me u. Bumi ekonomik, bumi demografik, nuk do shkojmë bomi. Sepse, unë e kuptoj, është titulli një emisioni. Ka një ngjyres diku, ngjyrim, por edukojmë keq. Ai që do i shikoj studentin nxënës që thotë, më ta shkoj kështu në SMS kështu, e shkon thjesht me dy o, i duket bukur dy o, po. Por unë them që do shkruaj bum. Shkruajnë francezë shkruajnë B O U M, se lexohet bum. Profesor, çfarë këshilli do të jepni ti për sepse ju jeni njëri i shëtitur, njëri që flet gjuhën e huaja, e njeh kulturën e huaj, për këta të rinj që u duket kështu. E mbaj mend veten kur kam qenë shumë që përdorimi i fjalëve të huaja sigurisht më ku do të bën më të këndshëm, më modern, ndoshta të bën më ndryshe nga te, tregon që ke një nivel. Çfarë këshilla do u jepje ti atyre që në fakt e duan gjuhën shqipe, po që edhe përballen me këtë. B-O-on me dy o. Është një dukuri që do kaloj. Kur kalon, kur rritet, ai kupton që unë kur isha në klasë 7, më kujtohet, kishim një vit parë gjimnaz, pedagoge rusishteje, por që ishte me origjinë italiane. Dhe ajo thoshte momento, thoshte një moment. Dhe unë një herë, ja dy herë me shokët e lajës, më thoshte momento, i thoa edhe unë. Është ajo që është ndryshe, dhe si ti dallosh nga të tjerët. Jeni një moshë ku ti do të dukesh, do të dukesh dhe imitoj. Njeriu fëmia i vogël imiton. Po do imitoj deri në moshën, se themi 14-15 vjeç, pastaj nuk imiton më. Se kupton që në mënyrë artificiale, në mënyrë pa natyrshme. Ka një më shkruajnë kolegë të cilët thonë për të pyetur, si mund, nëse mund,
të ketë një mënyrë tjetër dhe të shprehurit aksion anti-informalitet. Ju duhet thënë ndryshe, duhet kuptuar që është aksioni, janë policia që shkon ndjek këta që janë punojnë në të zezë, ose ata që japin, punësojnë njerëz në të zezë. Në që se është kjo, tamam. Për këtë bëhet fjalë, po. Duhet parë shkrimit, lajmi. Aty duhet konteksti. Ke një tekst, ti shkëput një grup fjallësh, mund ishte luftë tregtisë në të zezë. Një ndër, informale ka hyrë, informale. Sepse është term teknik që ka të bëjë me financën, me fiskun, me fiskun tatimet, por duhet parë në kontekst gjithmonë, se ka disa mënyra për ta thënë një gjë. Absolutisht. Disa mënyra. Dhe kjo vjen nga përkthimi që ti e kthe njëherë kështu, njëherë ashtu, dhe gjen pastaj formën më të mirë. Është e vërtet. Ai që ka përvojë në fushën e përkthimit, qoftë me gojë, qoftë me shkrim, ai kupton që shkallësia e përkthyesit është tek mënyra e thënit. Kuptimi një diçka mund ta shpresh në disa mënyra. Absolutisht. Dhe dikush nga servitur kështu Twitteri, i cili Twitteri, ky rrjeti social që kufizon me 140 gërma dhe hapësira në total. Edhe thotë, çka ke për të thënë? Thuaje me kaq, pastaj ti fillon edhe stërvitesh, ti thua gjëra ndryshe në kufizim dhe është gjë shumë mirë. Ky është një shtim shumë i mirë, është një shtim shumë i mirë. Dakor, pra këto ishin edhe 5 fjalët që i ndam me ju bashkë me profesor Tupen. Ne falenderojmë si përherë që është sot mërkur me ne. Kemi edhe një tjetër takim për të ndarë dhe për të mbyllur këtë sezon me profesorin. Kemi një mërkur tjetër. Kemi mërkur tjetër, po. E fundit. Pastaj ju lëm të lirë edhe për të takuar sërish bashkë në shtator. Pas liria. Dakor, një pak minuta publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë.